Luiz Ejllin tashmë ndodhet më mirë, ka dal nga spitali dhe më në fund ka një gjendje shëndetësore shumë të mirë pasi ka publikuar foto dhe video ku duket se tashmë nuk është më në efektet e ilaçeve, por ndodhet duke bërë shopping në dyqane të ndryshme të kryeqytetit. Ai ka treguar edhe një herë tjetër se tashmë është kthyer normalitetit për të vijuar gjërat që kalon në mes deri më tani.